Duke të pritur ty, poezi nga Ismail Kadare. Në orën 5 duhet të dhish. Ja rruga, ja shenjat e bardha ku do të kalosh. Si re të bardha që notojnë mbi asfalt. Tek xhamia përballë sahatit unëri. Akrepat si vetulla në fytyrën e kohës. Herë të qeshur, herë të ngrysur, atje lartë. Pas pak të të bjerë pes, tani pëllumbat rrotull sahatit vërtiten të bardhë, të bardhë.